Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Prokurori Trajçe Polinov do të jetë kryetari përkohshëm i prokurorisë për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit, pasi kryetaria Vilma Ruskovska u pezullua nga puna e saj. Vendimi u mor në seancën e Këshillit të Prokurorëve Publik do të jetë i vlefshëm deri në zgjedhjen e kreu të ri, sepse mandati i Ruskovskës i skadon në nëntor. Më pas do të duhet të hapet konkurs dhe përzgjedhja do të bëhet për herë të parë me votim të gjithë prokurorëve. Polivanov ishte edhe pjesë e prokurorisë speciale publike. Ekonomi. Kompanitë që tregtojnë me energji elektrike nga MEPSO kanë marrë fatura në vlerë më pak se 63 milion euro. Ky është çmimi që duhet paguar për konsumin e vitit kaluar të energjisë elektrike që kompanitë rroqën nga rezervat e sistemit evropian. Drejtori MEPSO-s, Orhan Myrtezani, thotë se kanë pagesa problematike në shumën prej 16 milion eurosh, prej të cilave 9 milion janë nga kompanitë që janë përjashtuar nga tregu energjisë elektrike dhe të cilave u është hequr licenca e punës. Komiteti Evropian i Energjisë disa herë ka paralajmëruar Maqedoninë se për shkak këtyre hapave të kompanive do të sankcionohet. Më pas disa nga këto kompani u dënuan, i kthyen pagesat, ndërsa disa kanë mbetur pa leje pune. Ministri i Ekonomisë i Maqedonisë së Veriut e konsideroi absurd propozimin e shefit të opozitës mbi projektet për furnizimin me gaz të vendit. Në intervistë për TV21 Kreshni Bekteshi kërkoi nga Istria Mickovski të informojë publikun se si ta sillin gazin natyror nga Hungaria dhe nga Austria në Maqedoninë e Veriut, duke ditur që kemi vetëm një tubacion përçues sa i përket gazit natyror dhe ai është me Republikën e Bullgarisë. A e din, a nuk e din, ajo është çështje e cila për cilën duhet të përgjigjet zotri Mickovski. Për mua oferta e zotri Mickovski ka qenë e pranueshme dhe mund të ulemi që sot do gjejmë kohë të ulemi, na tregojnë cilat terminale ka kapacitetet lira, ne do gjejmë mënyrë ligjore edhe mjetet prej buxhetit dhe t'i rezervojmë ato kapacitete. Bekteshi ka sqaruar se teknikisht Maqedonia e Veriut nuk mund të furnizohet me gaz në Hungari dhe Austri. Por propozimi për mua si ministër i ekonomisë, besoj edhe për gjithë qeverinë, është i pranueshëm, vetëm duhet të na tregojë mënyrën se si ta sjellim gazin natyror nga Hungaria dhe nga Austria në Maqedoninë e Veriut, duke e ditë që ne kemi vetëm një gjyp përçues sa i përket gazit natyror në vendin tonë dhe është me Republikën e Bullgarisë. Opozita Maqedonase i faturon një pjesë të problemeve të energjisë elektrike e qeverisë aktuale dhe drejtuesve të kompanive shtetërore energjetike. Kreu Vërmrot Dëpëmnes thotë se është i tronditur nga njoftimi i autoriteteve se nga 1 janari do të rriten faturat e energjisë elektrike. Të ndalojnë se vjedhurit të fillojnë punën dhe të prodhojnë energji elektrike që do ta bëjë ekonominë konkurruese. Dhe energji elektrike që do të jetë e lirë për qytetarët, deklaroi Istria Mickovski. Nga fillimi i muajit të ardhshëm do të hyjë në fuqi gjendja e krizës në sektorin e energjisë, si dhe masat për kursimin e rrymës. Autoritetet sigurojnë se këtë dimër nuk do të ketë kufizime. Kryeministri Kovacevski falenderoi delegacionin e Bashkimit Evropian për mbështetjen financiare me vlerë prej rreth 1.8 milion euro në kuadër të projektit IPA për ndërtimin e sistemeve të vogla të ujitjes me kosto të ulët në disa rajone të vendit, vlera totale të cilit është rreth 10 milion euro. Sistemi ekzistues i ujitjes ishte jo funksional me një kapacitet minimal vaditës për 40 hektarësh. Tani, me sistemin e ri, do të ujiten 200 hektar tok buqësore art, të cilën e kultivojnë rreth 500 anviseri nga fshatrat Pseça, Petralica dhe Ginoci, tha Dimitar Kovacevski. Kryeministri shtoi se në këtë mënyrë për herë të parë u miratua Plani Nacional i Prodhimit të Ushqimit, i cili përmban masa specifike për të mbështetur këtë sektor të rëndësishëm në këtë kohë krize. Ai shtoi se me masat e paraparë do të kontribuojnë në rritjen e prodhimit vendas të grurit me rreth 30 mijë tonë. Banka Popullore e Republikës së Maqedonisë së Veriut traditet e para në mesin e bankave qendrore dhe institucioneve financiare sipas përfaqësimit të grave në pozita drejtuese. Të dhënat janë bërë publike në forumin zyrtar të institucioneve monetare dhe financiare kushtuar indeksit të barazisë gjinore në këto institucione për vitin 2022. Në njoftimin e tyre për përfaqësimin e grave në strukturat drejtuese të Bankës Popullore theksohet se 5 nga 20 pozitat e larta drejtuese në Bankën Popullore i ushtrojnë gratë duke përfshirë guvernatoren dhe dy zëvendës guvernatoret, thuhet në njoftim. Këtë vit përveç pozitës drejtuese të Bankës Kombëtare në listën e bankave qendrore me përfaqësimin më të lartë të grave në pozita drejtuese, janë përfshirë dhe bankat qendrore të Australisë, Tongos, Serbisë, Norvegjisë, Maldiveve dhe Tunizisë. Politik. Duke filluar nga dita e marrë zyrtarisht deputetët e Maqedonisë së Veriut nisin punën pas pushimeve vitore me fillimin e sesionit të ri parlamentar. Kryetari i Kuvendit Talat Xhaferi do të mbajë një takim me nënkryetarët të kuvendit dhe koordinatorët e grupeve parlamentare. Ndër aktivitetet në fillimin e punës së komisioneve parlamentare është vazhdimi i punës së komisionit
për zgjedhje dhe emërimet e gjyqtarëve kushtetues në mënyrë që të plotësohen sa më shpejt vendet e liruara në gjykatë. Gjermania mbetet angazhuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe me Ukrainën, Moldavinë dhe Gjeorgjinë. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz tha se një BE e zgjeruar do sillte dallime më të mëdha midis vendeve anëtare. Ai sugjeroi një reformë të praktikave të votimit aty ku kërkohet unanimiteti në ditët e sotme. Rreziku që një shtet individual të përdor veton e tij dhe të parandaloj që të gjithë të tjerët të ecin përpara me vendime rritet pasi shtohet çdo shtet anëtar i ri, shtoi Scholz. Prandaj kam propozuar një kalim gradual në votën e shumicës për politikën e jashtme të përbashkët, por dhe në fusha të tjera si politika tatimore, duke ditur mirë se kjo do të kishte pasoja dhe për Gjermaninë, tha ai në fjalimin e tij në Universitetin Charles të Pragës, shkruan Reuters. Këshilli ambasadorëve i Maqedonisë së Veriut përshëndet lajmin e shpallur nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, për marrëveshjen e arritur me dokumentat personale ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Kjo mundëson qytetarëve të dy vendeve televizin lirshëm për te i kufive me karta identitetit të lëshuara në të dy vendet. Këshilli pret nga liderët të vazhdojnë të thellojnë dialogun për tema dhe më thelbësore deri në arritjen e marrëveshjeve përfundimtare, thuhet në njoftim. Në të thuhet se zbatimi me sukses i marrëveshjes arritur dhe marrëveshjeve të tjera të nënshkruara do të jap rrugën integrimit më të shpejtë evropian të dy vendeve, si do të kontribuojë në forcimin e paqes dhe stabilizimin e marrëdhënieve në rajon. Rajoni. Ministria e Arsimit e Kosovës konfirmon përgatitje për fillimin e vitit të ri shkollor. Për Radio Kosovën, zëvendës kryeministri i Arsimit, Dukagjin Popovsi, njoftoi se mësimi do të fillojë më 1 shtator, ndërsa nuk dihet nëse do të nisë në këtë datë për shkak të grevës, ndërkohë njohësit e Arsimit thonë se duhet të gjenden forma të reja sindikale për të shprehur pakënaqësitë. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me të gjitha drejtoritë komunale të Arsimit thosë se kanë bërë të ditur se çdo gjë është gati për fillimin e procesit mësimor, përveç se në disa shkolla të cilat janë në përfundim të rinovimeve. Papunësia, korrupsioni dhe Serbia janë tri sfidat më të mëdha për Kosovën, thot kryeministri Albin Kurti. Sipas shefit të qeverisë Kosovës, krijimi vendeve të reja të punës, veçanërisht për të rinj, është sfida e parë për Kosovën dhe për këtë kërkojnë investime të huaja direkte dhe vende të reja pune të lidhura me to. I inkurajoi të gjitha kompanitë europiane që të investojnë në Kosovë. Kemi parqe teknologjike se në Prizren, rritje të lartë eksporteve dhe një fuqi punëtore të re dhe të trajnuar mirë, tha Albin Kurti në intervistë për gazetën gjermane Die Welt. Sipas shefit të qeverisë, strukturat ilegale janë sfida e tretë e qeverisë Kosovës. Kryeministri akuzoi Serbinë se po ndërton struktura ilegale, veçanërisht në veri, teksa vazhdon të mbajë lidhje të ngushta me Serbinë. Përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian është optimist për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mbi targa dhe dokumentat në veri të Kosovës. Në intervistë për transmetuesin publik austriak ORF, Josep Borrell theksoi se paqja në këtë rajon është shumë e brisht dhe se marrëveshja për lirinë e lëvizjes, sipas tij, është një hap pozitiv. We are working on crisis prevention mode. Ne operojmë në modalitetin e parandalimit të krizave. Kriza mund të kishte shpërthyer më 1 shtator nëse nuk do të kishim arritur një marrëveshje për kalim të kufive. About how the Serbs and the Kosovars can cross the border. Theksoi përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian në intervistë për ORF-n. Megjithatë mbetet ende një problem, çështja e targave të makinave për të cilat Borrell është optimist për zgjidhje. There is still pending the problem. Mbetet edhe në problemi targave të makinave, por që mendoj se jemi në gjendje për ta zgjidhur. Shpresoj që dhe kjo të zgjidhet. Zgjidhja e problemeve të identitetit luan një rol shumë të rëndësishëm në vendet e Ballkanit Perëndimor. On the Western Balkan countries. Deklaroi Borrell. Edhe shefi i NATO-s, Jens Stoltenberg, përshëndeti arritjen e marrëveshjes për dokumentet e identifikimit mes Kosovës dhe Serbisë. Stoltenberg inkurajoi kryeministin e Kosovës, Albin Kurti, dhe presidentin serb Aleksandar Vučić që çështjet të zgjidhen përmes dialogut. Emir pres marrëveshjen lehtësuar nga Bashkimi Evropian për lëvizjen e lirë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. NATO dhe KFOR mbeten vigjilent, shkruan përmes rrjeteve sociale shefi i NATO-s. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Shqipërisë përshëndet përfundimin e betares për bashkët Shqipëri-Kosovë. Përmes rrjeteve sociale, Edi Rama fton të gjithë fëmijët shqiptar që të mësojnë me këtë tekst. Gëzuar abetaren e parë të unifikuar, krijese bashkëpunimit të vullnetëve të qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës për të gjithë fëmijët shqiptar, këtej e andej bjeshkëve e kudo ata ndodhen, shkruan kryeministri Edi Rama. Ish zëvendës kryeministri i Shqipërisë kritikon rritjen e çmimit të drurit të zjarrit në tregun vendas. Përmes një statusi në rrjetet sociale, Erjon Braçe e vlerëson të pajustifikuar rritjen. Deputeti i Partisë Socialiste shtron pyetjen se pse po rritet çmimi i druve të zjarrit.
ai bën një analizë ku vlerëson se çmimi nuk mund të ndryshoj kur nuk ka rritje të ushqimit për pemët dhe nuk është as pasojë rritjes së euros ose dollarit. Irse vendës kryeministri thotë se as rritja e naftës ose benzinës nuk e justifikon rritjen për transport ose për shara nga 3500 lek në 7000 lek për metër kub. Është grabitja dhe grabitjet ndëshkohen, shkruan Braçe. Ndërtimi i portit të ri të Durrësit ka qenë sërish në qendër të kritikave të ish kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha. Në konferencë për shtyp, kryetari i Partisë Demokratike kërkoi nga shefi i qeverisë të heqë dorë nga ndërtimi i Dubait të tij në qytetin bregdetar. I kërkoi Edi Ramës të heqë dorë menjëherë nga përpjekjet për ndërtimin e Dubait të tij dhe familjes së tij në Durrës. E garantoi që ajo nuk do mund të ndodhë. Ish kryeministri ka dhe një thirrje për sipërmarrësin e Lebar. I kërkoi Al-Arabarit të heqë dorët mos keq përdorohet. Nga kryeministri më i korruptuar gjitha kohërave i Shqipërisë. I bëj thirrje Bashkimit Evropian të përdorë gjithë autoritetin e tij për të ndaluar këtë aferë korruptive. Bota. Gjermania vijon të përshpejtojë hapat në uljen e varësisë nga gazi rus. Ajo siguroi një lidhje energjetike me qendrën që planifikohet të ndërtohet në detin Baltik për prodhimin e energjisë përmes erës. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria Daneze e Energjisë. Qendra e planifikuar energjisë në ishullin Bornholm pritet të ndërtohet më 2030. Ajo pritet të ketë lidhje me disa parqe të erës në Baltik dhe të ketë kapacitet të prodhimit të paktën prej 3 gigavatësh që janë të mjaftueshme për të ofruar energji për 4.5 milion familje gjermane. Qendra e erës do të lidhet me Gjermaninë përmes një kabloje të energjisë gjatë prej 470 kilometrash. Investimet dhe përfitimet në të ardhme do të ndahen në mënyrë të barabartë midis Gjermanisë dhe Danimarkës. Ky e fundit pret të martë dhe samitin e energjisë në detin Baltik. Vetëm në Vjenë, në 10 vitet e ardhshme do të nevojiten 10.000 infermierë të rinj. Aktualisht mungesa e personelit mjekësor në spitalet e Vjenës po përkeqësohet. Rreth 2000 vende janë aktualisht të lira vetëm në spitalet komunale. Si pasojë e kësaj, disa reparte në këto spitale janë përpara mbylljes. Gjendja aktuale në spitale nuk është pa pasoja për pacientët. Sipas Michael Binder, drejtori mjekësor i Shoqatës së Shëndetit të Vjenës, ekziston mundësia që pacientët e shteteve të tjera federale, të cilët vinë në Vjenë për një shërbim më cilësor, të udhëzohen për të kujdesur në rajonet e tjera. Mungesa e punëtorëve të kualifikuar në sistemin e kujdesit shëndetësor është një problem prej kohësh. Aktualisht janë 3600 persona në trajnim në Vjenë, nga asistentët e infermierisë deri tek punëtorët e kualifikuar. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.